Rritja e çmimeve për produktet e shportës po vështirëson edhe më tepër jetesën e qytetarëve shkodran. Të pyetur nga Star Plus, disa qytetarë tregojnë se kanë të vështirë të sigurojnë të gjitha frutat dhe perimet e nevojshme për shkak të çmimeve të larta me të cilët tregtohen. Po janë me pare si kena po. Po janë shtret me pare, po nuk janë mundësi të ndryshoj me administruar. Nuk ka shtet, s'ka kontroll më ky popull. Çmimet i bërë si pas shefit tënë, si pas orekshit. Nuk ka me fjalë kontroll çmimi. Sa vështirë është për me siguru? Vështirë shumë është. A shumë vështirë, se s'ka të ardhuna. Kanë qërnishtet kanë kry. S'kanë pare as për ilaçi. Mere me men. Po. S'ka në gre pensionit 2.000 lek, 5.000 lek, po si përse 500 lek, 200 lek, po e shkojnë shpimet për si edhe 800 lek, 700 lek me fjallë gjithmonë të reja. Tash jo për gjithë, po për pak njerëz janë përballueshme, po s'kana se bojmë, njëri do të me ble, me hangër, me jetu. Këtu çmimet janë shumë teprume. Njerëzit s'kanë punë, qatë thamë ma gjohë, së më thanë, këj vend ka maru. Unë kam të rejde me rrugash, që kemi thonë këti vend me jetu në këtë vend. Edhe këto që ka e dojnë me fitu i lek, me jetu. Qytetarët tregojnë se e kanë humbur shpresën te kontrolli i institucioneve shtetërore, pasi çmimet ndryshojnë edhe disa herë gjatë javës. Po s'ke qa lyp me fjalë kontroll këtu në ma tepër. I 100 lekë, ma shumë, 100 lekë, ma pak, nuk kanë se qënë pesh qënë naftë atje. Po shteti ka dalë jashtë kontrollit me qëtër. A i ka dalë jashtë kontrollit e është i korruptume. Ata tërë hajnë, ata se kanë me të popullit heqë, a shë e popullit bëj. Këtu nuk diskutohet, se këtu janë të kompromentu më izoj, e këtu hanje e gjithësha, e helmojt, e qasbatin këtë vend, vetëm këtë shtet, e kjo bashkisë shtetit është shikosi, që të thamun ata kanë menen gjithë kush hajtë se përbaj punë rrugët e nuk din këtë fukaron si ka këj popull si janë maru me ushqimet i blejmë për i halë se do të më hongër. Kur priti që marrëdhjen e sezonit veror të ketë një rënje të çmimeve për produktet vendase, duket se në tregje po ndodhe kundërta. Kjo rritje e çmimeve pa kriter ka ndikuar edhe në rënjen e fuqisë blerëse.